e ndëruara familje Hoxha, të ndëruara familje të rënve, dëshmorve dhe martirve, invalid dhe veteran të ushtrisë shqiptare të Kosovës, i ndëruari kryetar i komunës së Junikut zotri Agron Kuçi, kryetar i kuvendit të Kosovës zotri Kadri Veseli, General Daud Haradinaj, deputet në Parlamentin e Kosovës, Safete Hadërgjonaj, deputete e kuvendit e Kosovës, Hisni Gucati, kryetar i OVL-s së UÇK-s, Zotri Jusuf Baraktari, nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Zyrtar të institucioneve të Republikës Kosovës, Pris Fetar, Mulla Imer Krasniqi, Mulla Esa Qestaj, She Gjelal Shehu, Drejtor të shkollave të komunës Junikut, përfaqësues të FSK-s, Policie e Kosovës, përfaqësues të KFOR-it, përfaqësues të OSB-s, media, vëllezër dhe motra, nga Vlora, bashkëqytetar, zonja dhe zotri. Jemi mbledhur sot këtu në manifestimin e përurimit të shtatorës me rastin e përvjetorit të lindjes së herojt të Kosovës, General Major Edmond Hoxha. Të ndëruar të pranishëm, ju ftoj për një minutë heshtje në ndërim dhe kujtim të herojt Kosovës, General Major Edmond Hoxha dhe të gjithë atyre që u flijuan për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Lavdi. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë. Ajo është rruga e gjakut të hërënve dhe dëshmorve të kombit, të cilat në kthesën e madhe historike ishin të gatshëm të falin gjakun për ardhjen e lirisë. Liria ndërtohet me jetra, ndërtohet me gjak, ndërtohet me hërënjë dhe dëshmorë. Hërënjët dhe dëshmorët janë themeli i lirisë dhe i pavarësisë, janë krenaria kombit. E ati populli që synoi ta fitoj lirin shekuj më radh dhe që deshten dhe ditën ta ndërtojnë lirin. Vitet kalojnë, por ne gjithmonë do të kujtojmë. Brezat e tërë pas nesh do e kujtojnë Edin. Në fund të fundit, kjo është gjëja e vetme e vogël që mund të bëjmë për të, ta kujtojmë dhe nderojmë përjetësisht. Ky manifestim përkujtimor është organizuar nën patronatin e kryetarit të komunës zotri Agron Kuçi, andaj e ftoj për një fjalë rasti kryetarin e komunës së Junikut zotri Agron Kuçi. Paraprakisht kërkoj mirëkuptimin tuaj për një ambient jo shumë komod, shumë komfort, po besoj pse jemi bashku për një çështje shumë të madhe, edhe do të jetë gjithmonë me mbamendje do të thotë ky ambient, edhe pse jo komfort, jo komod, po shumë i përzemër. Faleminderit. Të ndëruar familjarë, dëshmorëve, martirëve të kombit, invalidë dhe veteranë të UÇK-s, e ndërruara dhe shumë respektuara familje Hoxha, e ndërruar kryetari i kuvendit Kosovës zoti Kadri Veseli, e ndërruar general Daud Haradinaj, kryetari i veteranëve të UÇK-s zoti Hisni Gucati, general i FSK-s Gjallëher Geci me bashkëpunëtor, vëllezër dhe motra nga Vlora e Flamurit dhe Vlora e Ismail Qemalit, Mulla Imer, She Gjelal, Mulla Esat, deputete Kuvendit Kosovës, deputete Hadërgjonaj,
kryetar antar i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, zoti Zot Barantari, bashkëqytetar dashëm, zonja dhe zotërinj të nderuar pranishëm. Ngjarja e madhe e cilën na ka bashku sot këtu në sheshin e Junikut, në sheshin e Herojt Kombit Edmond Hoxha, pa dyshim shënon njërën dhe eventet më të rëndësishme të historisë sonë me drejtë. Përjetësimi në shtatorën e lirisë së pishtarit të parë të UÇK-së, pikrisht në qendër të Junikut, sër gjë tjetër për pas një vazhdimësi e kultivimit të vlerave tona të mirëdhënta, njerëzore, patriotike, kombëtare në funksion të sotmes dhe të ardhmes sonë të ndritur. Një shëmbëllim i përpjekje titanike të popullit shqiptar në rrugën e gjatë të lirisë. Një shëmbëllim i lëvizjeve atëtare dhe kryengritjeve të parëjeshtura për shërim që Junikun e bën jetë pozën e sushëm të këtyre ngjarjeve të mëdha. Të ndëruar bashkëqytetar, zonja e zotrin, sot kur po kujtojmë dhe shënojmë këtë ditë në 42 vjetorin e lindjes së Edit, kujtojmë sakrificën sublime të gjithë dëshmorëve e martirëve të Junikut të Kosovës, kujtojmë kullat e pamposhtura të Junikut, kujtojmë burrat e Junikut, kujtojmë monumentin e papdekshëm të turtisë, kulturës së traditës fisnike shqiptare, Odën e Junikut, ki Odë fisnike e jadëtare në Junik, ishte e njohur për traditë pleqnarësh, kultivim dhe trasimin e vlerave burimore shqiptare. Adetare dhe djetare njohur Adil Hoxha, gjyshi Edmond Hoxhës, njëhej për trimri, burëri, urtësi dhe bujari. Si i tillë, ai ishte edhe përfaqësuesi më autoritativ i Odës së Junikut, i cili u ekzekutua nga makineria pushtuese vrasëtare serbe bashkë me parinë e Junikut në janarin e vitit 45. Gjarit Hoxha, nipi i Adil Hoxhës, do të pasojë rrugën e ndritshme të kësaj familje në kohën e ftesës së madhe historike me 1981, ai burgoset për veprimtari adetare nga regjimi i Beogradit. Si pinjoll i familjes Hoxha në këtë frymë sakrifice dhe adedashurie, u rrit dhe u edukua edhe Edmond Hoxha, vëllai i vetëm i Xhavidit dhe nipi i Abdyl Hoxhës. Ne që patim fatin ta njohim, të freskët e ruajmë kujtimin për këtë kolos me vlera dhe tipare njerëzore, veprimtar dhe ideolog i lirisë. Në gjarët e viteve të 90-ta, në vlugun e ëndrave rinore, Edmondi në gjetën të angazhuar në bërthamën e parë të themelimit të UÇK-së që natyrshëm të bëhet bazë e luftës për liri. Në mesin e kësaj plejade të ndryshme të kombit, u radhët me shumë vendosmëri edhe Edmond Hoxha. Pushkët lajmëtare të Edit, Zahirit dhe Hakifit e bënë të qartë se rrezet e lirisë të shpërthejnë gjithandej qiellit të Kosovës. Në frymën e këtyre krismave, në pestovë të vështrisë, shokët e idealit në përkushtimin dhe vendosmëri të pale kundur e vazhduan misionin e tyre historik deri në shkrimin e Kosovës në qershorin e vitit 1999, atëherë kur rrezet e arta të diellit shndritën mbi tokën e larë me gjak e lëkë në për vite e ku. Janë këta shokët e idealit që sot po mundësojnë edhe ngritjen e kësaj shtatore që për gjithmonë do t'i bëjnë nder Junikit, Kosovës dhe krejt shqiptarisë. Ndaj, si Junikas, do t'i jemi përjetësisht mirënjohës për këtë vepër të pakrahasuar që prore do të rrezatoj liri dhe jetë të re për brezat që do të vinë. Juniku sot është krenar dhe më i pasur, prore më i bukur dhe shumë më krenar. Në zemrën e tij përgjithmonë do të shndrisë në përjetësi shtatorja shkrirë në bronz e Edmond Hoxhës në përgjafim të agimeve të reja. Bashkëqytetarë dashëm, zonja dhe zotëri, unë sot marrë sot zotimin bashkë me përkrajnë e qeverisë e Kosovës për ndërtimin e memorialit të gjithë heronjëve, dëshmorëve dhe martirëve të Junikut të rënë për lirinë e Kosovës. Urime Junik, urime Junik, lartësimi këtij ligani të madh në vendin më meritor,
si përkujtim i përhershëm i një epokë të ndritur. Urime për jetësimi kësaj vepre lapidare, me këtë krye personazh, këtë përfaqësues autentik të familjes adetare unikase, embleme Jonikut dhe rënje tona ilire. Ju faleminderit. Falenderoj kryetarin. Ndërsa në emër të familjeve të heronëve, dëshmorëve dhe martirëve të Jonikut, ftoj zotri Muhamet Gacaferin për një fjalë. Të nderuara familje të dëshmorëve invalid dhe veteranë të ushtrisë qendrore të Kosovës. I nderuara kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotëri Kadrveseli. I nderuari deputet i Kuvendit të Republikës së Kosovës, general Daud Haradinaj. I nderuar kryetari i organizatës veteranëve të luftës së ushtrisë qendrore të Kosovës, Hysni Gucati. Të nderuar mësafer nga Vlora Heroike. Të nderuar përfaqësues institucionesh. I nderuar kryetari i komunës zotëria Grënkuqi, i nderuar dhe shumë e respektuar familje Hoxha, të nderuar të pranishëm. Jemi mbledhur sot këtu në këtë akademi për të nderuar një ndërbim më të mëdhenj të vendit dhe kombit, burrin i pajepur dhe trim, heroin e bënd Hoxha, i cili me 31 janar 1997 ra në altarin e Lirisë. Jemi mbledhur këtu për të përkujtuar edhe një herë jetën dhe veprën e lavdishme të një nga vizionarët e hershëm të lëvizjes patriotike legale, bijën e dashur të Jonikut dhe të krejt Kosovës. Emri dhe vepra e heroit të Mend Hoxha nuk është të njohur dhe respektuar vetëm për ne që jemi këtu, por për gjithë shqiptarët në këtë vend. Ideja e sakrificës për vendin nga Jonikasit u përcjell brez pas brezi, la shenjën e saj në kujtesën e kombit tonë, dhe nuk ka qenë rastësishme që djem dhe vajzat e Jonikut bërë ndër të parët që udhështuan në radhët e ushtrisë qendrore të Kosovës, të ndërruar pranishëm. E kemi të vështirë të gjejmë të gjitha fjalët që duam të themi për Edin, pasi se cila për tyre, veç e veç, e të gjitha bashkë, janë pak, janë pa mjaftueshme, për të sjellë edhe njëherë këtu para nesh e mes nesh figurën e madhe dhe pisnike të heroit të Mend Hoxha. Unë me këtë rast, në emër të familjeve të dëshmorëve, falenderoj institucionet Republikës së Kosovës për veprimet e ndërmarra në lidhje me bustin e heroit Mend Hoxha. Dua të falenderoj edhe kryeministin e Republikës së Kosovës zotëri Ramush Haradinaj për përkushtimin dhe kujdesin që ka për pjesëtarët e tanë nga lufta. Por, njëkohësisht, në emër të familjeve të dëshmorëve dhe organizatave të tjera tanë nga lufta, kam edhe një kërkesë për kryetarin e komunës Jonikut zotëri Grënkuqi dhe qeverinë e Republikës së Kosovës, që sa më shpejt të filloj me ndërtimin e memorialit për trenet e luftës së Jonikut. I përjetshëm qoftë kujtimi për heroin e Mend Hoxha. Lavdi gjithë trenëve për lirinë e dhëllë. Faleminderit. Falenderoj zotri Gacaferin, ndërsa tani ftoj Jusuf Barraktarin, kryetar të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës për një fjalë. Përshëndetje auditorin ndëruar, një përmesim, unë nuk jam kryetari Akademisë, unë jam antari Akademisë. Nuk ka gjohë të mundëm për është të bëjmë të zikë. Nderuari kryetar i komunës Jonikut, zoti Agron Kuqi, nderuari president, kryetar i parlamentit të Republikës së Kosovës, zoti Kadrveseli, deputeti Haradinaj, deputetët e tjerë, personalitetet të shquara, ulema, familje të dëshmorëve, në mënyrë të veçantë të nderuara familje Edmond Hoxhës, qytetarët Jonikut, të rekë skeqe dhe të mbarapsirës sonë këmëtare, të ndëruar personalitete,
përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës. Edmond Hoxha Edi jetoi shumë pak, vetëm 21 vjet, 3 muaj dhe 20 ditë. Ai jetoi pak, por vepra dhe vizioni i tij jetësor mbeti si një begati e paçmuar dhe trashëgimi pozitive, e cila padyshim meriton të përkujtohet me pietet në ndërprerje. Sot na ka bashkuar emri njërit ndër djemë trima e më fisnik të Kosovës së djeshme dhe sajtë sotme. Emër ky i dashur e i çmuar për jetëve simbolisë sakrificës sublime për lirinë e Kosovës. Në familjen e Hoxhave nga babë Hysniu e nëna Nuri, lindën dhe u rritën luftëtarët e lirisë, bitë të denë të dheut, njeri njërë për penë e biseda për mbajtësorë dhe tjetëri për pushke trimri, Gjavit dhe Edmond Hoxha. Ata i paten dhe 7 motra, të cilat kanë vazhduar rrugën e trasuar nga vllazit e tyre dhe se cila në fushën e vetë ka kontribuar për ndërtimin e Kosovës. Gjaviti dhe Edmondi njihen në historinë tonë moderne me veprat e tyre dhe kujtimet në presidencët pashtyshme. Fillet e hapave të vëntarisë politike të Edit u trasuan nga vllai i tij i madh Gjaviti, i njohur ndër ne me guximin intelektual e i gatshëm që në çdo kohë e në çdo mes të vepronte me elokuencë në interes të bashkimit të gjitha shtresave që përsunim kishin qëllërimin atë dhevë nga falon nga Serbë. A i bënd të pjesë në levizën nacional shqiptare të Kosovës dhe të visëve shqiptare në ish Jugoslavi. Si vllai më i madhë pati ndikim të fort në formësimin politike luftarak të Edmondit. Zonjë dhe zotri, sot Juniku është krenarë sepse po është feston ditëtinë e një eroj e një djali që i dha ti i shkëllësimin e humbur në tërvite, në mënyrë që me veprën e ti konkrete gëzon gjithë dashurin dhe respektin e vendasve të ti. Për mendorja të Madhoxhës, që për ringritet sot do të bëtë ora e kujtimit të lavdis dhe frymëzimit patriotik për brezat e sotën dhe të ardhshëm. Juniku, si që dihet, është qendre e vlimeve shoqërore politike prej ku morën flak e u përhapën si rreze drite vendimit historike të kuvendit përfaqësues të të gjitha viseve shqiptare në muajin e vitit 1912. Juniku është i njohur me vlerat të dëshmuara nga malësorët e Alpëve legjendare, me bukurinë manicit në grykën atraktive të bjeshve ndër më të bukurat në hapsirën tonë kombëtare, në cilën lindën u rritën burra me më zënë reputacion të spikatur në vazhdim historisë. Ky është fshati i djeshëm më i madh në Kosovë, ndërsa sot një qytet në gjuhën e Alpëve shqiptare me një perspektivë të ndritshme ku banorët e tij të vyeshëm do të ndërtojnë ardhmërinë. Në këtë ambient të mrekullueshëm kanë jetuar në harmoni të përkryer pjesëtarët e 12 fisëve shqiptare, e që mbase është rasti më unik në gjithë shtrirën gjeografike kombëtare. Po ky Juniku e ka mbajtur me nder epitetin e gjykatës të njohur si Oda e Junikut, me Ardyl Hoxhën famëmarr në krye. Ky dhe pjesëtarë të tjerë në këtë gjykatë në mbështetin vendimit të tyre në panimet e ligjit të Lek Dugagjinit në interes të ruajtjes së rendit e qësisë ndër shekuj. Dhe gjitha këto elemente tipare në presidencë padyshim janë gërshetuar përsos shmërisht edhe në karakterin e fuqishëm të protagonistit me verat e veçanta njërzore e komtare të tipizuara në figurën e emblematike të Edmond Hoxhës, heroit tonë të dashur. Auditorin të ruar, ringritja e përmendores ka do më thenit shumë fisht për të përquar mesajin e vlerave të gjithë se cili qytetari Kosovës në këto kohë të leshta të kundërthenit vë shoqërore politike me cilin është katë ndisur ajo sot. Akti heroik i rënjës se Edmond Hoxhës, Zahir Pajazitit dhe Akif Zenullahit në 31 janarë në atësartë
të vitit 1997 simbolizon ringjalljen e shpresës në rezistencën e matosur të popullit pamposhtëm të Kosovës kundër pushtetit terrorizues së shtypës së Serbisë Milošević. Ata figurativisht përcaktuan bashkimin e fuqishëm të gjithë patriotëve mbi bazën e unitetit të bijve të të gjitha viseve të Kosovës. Ata me veprën e tyre paraqesin aspiratën frymëzuese të lëvizjes së mishruar me ideale që do të finalizoheshin me shërimin përfundimtar të Kosovës. Rënja e tyre heroike paralajmërojnë sinjalizimin e organizimit të një rezistence guerrilje luftarake përballë regjimeve të frymëzuara me qizmen e dhunës ushtarake policore. Akti i trimërisë dhe i guximit të tyre në përballjen e rrëthimit të hekurt i mbështetur në doktrinën e kurthëve dhelprake dhe më djellësore shënon gjallën e frymës luftarake në mbështetje të idealeve të lirisë për adheu Kosovën e rubruar së punë. Figura dhe emri Edmond Hoxhës në vitet e pas shtirimit jenë përjetësuar nga institucione kulturarë si morë dhe institucione të larta të shtetë dhe Republikës Kosovës. Në shenë të kujtimit të emri të vepër së ti në mënyrë të veçantë është dekruar me shumë mirënjohje e shpërblime, por ka kulmuar me shpalljen apo marrjen e titullit të lartë Heroi i Kosovës. Në fund, lejoni që ne të transmetojmë lavdi emrit dhe veprës së Edmond Hoxhës dhe të dëshmorëve tjerë të Kosovës. Falenderoj anëtarin e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, zotri Barraktari. Tani ftoj kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, zotri Hysni Guzatin për një fjalë. Të nderuara familja Heroi të Kombit Edmond Hoxhës, të nderuara Nel Nuria, të nderuar veteran, invalid dhe familjet e dëshmorëve, i nderuar zotri kryetar i Kuvendit Gatri Veseli, i nderuari General Daut Radini, të nderuar deputet për Pergaminë e Kosovës, të nderuar kryetari i komunës. Me lejoni që fillimisht t'i citoj dy fjalë të Edmondit. Posa të filloj lufta, do të jemi në vijën e parë të frontit. Nuk dëshiroj të vdes, se dua jetën, por lirin e Kosovës jam i gatshëm të jap edhe pikën e fundit të gjakut. Lirin e dua dhe jam mes i sigurt se atë do ta shijoj i gjallë apo i vdekur. Nuk ka vdekje më të bukur, se sa të vdesh para dhe dhe të mbulosh me flamurin. Kishtë shkruar Edi testamentin e lirisë. Ishin këto fjallë më në mërgëtarit që nuk harrohen kur të Edmond Hoxhës, se cili prej nesh e duhet të pis vetën, a ka testament më të fort se kjo për lirinë e Kosovës. A ka dëshmi më të prekse se kjo për të dëshmuar për figurën e luftëtarit të ushtrisë qendrore të Kosovës. Jo, nuk ka. Ata janë ndera e kombit, krenaria shqiptarisë, janë burëria e çdo shqiptari, janë liria që egzojmë sot ne. Edmond Hoxha është emri i shkruar me shkrimet e arta në historinë tonë me të re. Është ylli polar që shëndrit në Shqiptari. Kosova dhe popli shqiptar për kulm para veprës kashtëmonë të Edmond Hoxhës, Hakif Zinullojt e Zahir Bejazitit. Edmond Hoxha u rrit në një familje me tradit patriotike, bes 5 breza luftetar. Ati i ra që të mos që të mëson të historin e dhimshme për kënërit e poplit shqiptar, që nga mosha are, mëson të për legendat dhe këngët, kreshniket, mëson të për luftetarët trima, që nuk e ndalja luftën për liri, mëson të për luftën e gjyshërve të ti, të avdyllit dhe të Salih Bajramit të Dobroshit. Me sëndë për bërgosit e babajt e ti Hysnir dhe vlarët Gjavitit, me sëndë për izolimet, leqimet, kështërtimet e popullit shqiptar që vëndë dhe shekuj, Edmondi po rriti bashkë me halët e brengat e familjes, bashkë me halët e brengat e Kosovës,
po rritë dhe po lëshon të shtatin e Kosovën e rëbruar, të cilës njën mirë plak, po rritë shtatin vigan për të marrë hak të poshtusit që i kishin shkaktuar gjitha to tragedi popullit shqiptar. Ishte i bindur se vetë me luftën e mundur të shtrimit të Kosovës, pra dhe qysh herë, a i kishte vend vetës për detyrë, të behet një ushtari i lirisë, vazhdimisht të kalitje dhe fizikisht, Edmond Hoxha, Shpati, ishte pyqo në radhët e ushtrisë qindratë të Kosovës që në orët e para. Ditë e natë po nante në organizime e radhët e saj, nuk pushon të kur, vetëm rënja e lartishme në pëstovë të ushtrisë, së bashku me Zahir Bajazit dhe Hakim Zemullahin atë ditë të janarit të vitit 1997, kur me egrë në Sacari Dimit, ishte dhuna dhe terori i pushtusit sërbë, atë nuk thejet prapa, po luftuan deri sa ka nërën herykisht në këtë beti, tepër të pa barabart me forësat pushtusit sërbë. To ka Kosovës në muzgën asajnate u la me gjak, për ata u këthyën të në pavdeksi, u bënd legendarë, u shkri në brëndës, u glanitën në lapidar, u bën inspirim i poetit këngës e pavdeshme të rapsodit. Rënja Edmundit bashkë me Hakifin e Zahirin ishte madhështore, atë e bën dekën si me dejë, duke u bërë amdej me ushtrisë që ndarë të Kosovës. E dëshmi unikate e kohës se si luftohet e vdisët për atë dhe në pjadën e nderit të kolosit të uqekës, Edmund Hoxha zënjë e vend me rëndësi të posaqme. Për këtë nderë, për meritat e veçanta, për kontributin gjigant të ti, Edmund Hoxha e shpallu heroi Kosovës. Përëndaj, njësa muj me parë kishin duke shkuar për të jedozuar certifikatën e dëshmurit e kongit familjes Edmund Hoxhës, bashkë konkretisht të nënës Edmund Hoxhës, Nurije, bashkë me kryetojnë në kuvendit Kadirë Sejda dhe Nasim Haradine. Nasimi propozon kryetojnë të kuvendit që të ridezinoj busti i Edmundit e jo që ishte keqë, por ishte i ponuar e fryme në artit model të unikasit, deçanësit. Shokt edhe bashkëfitetart Edmundit janë nësuar të shofin Edmundit si kreshnik, ashtu si qishte si një luftetar gjigant, ashtu si qishte si një personaj të epeve legendave. Prandaj, ridezinimi i shtatorë që Edmund Hoxhës kishte nevoj të bëhet. E falenderojmë kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotin Hadi Veselin, që mbajti fjallën. E sot, me ditëlindjen e tij, generali dëshmori Edmund Hoxha Gajuniki po i zbulohet shtatorja e ri në shenjë nderimi për kujtimin këtij burri që bashkangjiten e rinit të hershëm vargut të gjatë të dëshmorëve dhe luftëtarëve të Unikasit, të kuvendit të Unikit të pamposhtër. Edmundi, biri i Unikit, e bëri realitet mundin sakrificën e baballarëve të vetë, lavdi veprës dhe punës së dëshmorëve të kombit. Falenderoj kryetarin Bucati, ndërsa ta njëftoj deputetin e Parlamentit të Republikës së Kosovës, General Daud Haradinaj. Falenderoj shumë, ndërëm kryetarit të venin, Kadri Veseli, Akademik Bajraktari, kryetar Unikut, Bucati, General Oficer, Bashkëftar, Komandanti Policis, Familje Hoxha, Bashkëftarin, Valet, krejtu që jeni prezent deputete, klerë fetar, nuk dhe t'jem shumë i zgjatën, por ju thëmë që shtatorja ose rritë dizajnimi shtatorës e dëgjës i bënderë kuvenit Unikut, i bënderë historisi Unikut shumë vjeqare, i bënderë edhe tarë më stonë, pikrish për shkak se dhe shkolla Unikut në banë emnin kretar, emnin eroj tonë në banë Hoxha. Dhe thëtë kemi një gërshetim të mirë, por kjo shtatore është edhe udhëzimi janë se ka të shkonë Kosova. Urime Unik, urime familja Hoxha, urime të valë. Këndeshëm. Falenderoj General Haradinaj. Ndërsa për një fjalë rasti, ftoj kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotri Kadri Veseli. Kryetar, falenderit shumë për mikëpritje në rëtë parë, në ndihemi shumë mirë, kjo është një ambient ingrot, të i verë ingrot, a që ma të i verë kur e lidhët edhe me pjesën tradicionale historike që ka pas lokaliteti juj, një mikëpritje e cila e shumë për i gjitha treba shqiptare,
si me qenë notat Unikut. Faleminderit shumë. Duke qenë se është ditëlindja e 22 e Edit ton, heroit Kosovës, dëshiroj që gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, në njërë veçantë, pastaj duhet gjithësësi Unikazve dhe motrave në nësënurie, urime ditëlindja e 22 e Edit. Nderuari kryetari i komunës zotëri Agron Kuqi, nderuari zotëri akademik zotëri Bajraktari, nderuar prins fetar, faleminderit shumë, nderuar general Daud Haradinaj, nderuar kolega deputete Sabita Adarxhunaj, nderuar kryetar i shoqatave tona të luftës zotëri Hisni Gocati, nderuar general dhe oficer të ushtrisë trimtare të Kosovës, të forcës sigurisë Kosovës, që përshëndes, faleminderit shumë, si në sot me ne, më lejoni të përshëndes mirë veçantë, në anën time djatë i kam edhe dy persona që janë veçantë, njëri o bashkëlëtutari jynë, është nga Mitrovica, Gjaferi Jashari, ushtarak të ushtrisë të Kosovës, zbashku me motrën përkatsisht, bashkëshorten, pashtu të heroit të komit në zonën operativet në redimës Vërseli. Mërësi gëmarë, faleminderit shumë. Pak sot është një ditë e veçantë për gjithë ne, vendosëm shtatorën e ri, heroit kombit Edmond Hoxhës, me qendër të Unikut, i cili është edhe një moment derime dhe reflektime një kotësisht për ne. Duke vendosur shtatorën e ri, ne nderojmë këtë figurë të dritur të kombit tonë, herojnët meritojnë shtatore, në çdo shesh tonë dhe shtatorët e tyre duhet të jenë me vlera artistike. Kur isha e rënë fundin e vizit zyrtare në Unik, të gjithë ne, gjithë ata shoqata e luftës, kryetari i komunës, gjithë kolegë deputetë, si kemi qenë bashkarisht e kena vendosë të ndërtojmë një shtatore të ri për heroin tonë Edmond Hoxha. Jam shumë i lumtur që ky premtim u realizua, dëshiroj të falenderoj në mënyrë edhe të veçantë ish-ministrin e arsimit, zotrin Arsim Bajrami, për punën e tij, për kushtimin. Unë e zotohem se së shpejti do të kemi edhe shtatorën heroit kombit, bashkëlutetarit Edmondit, Hakim Zejnullahut, i mëngon Kosovës, një dhe nku, kryetarin e shoqatave të familjev dëshmorve, e siguroj, kryetari Agron Kuqi me buxhetin që ka pas nuk ka mujt me i kry ato obligime, kene parasysh, po me pjaltëni, bashkëlutëtari, bashkëarisht, e kemi edhe këtë generalin, po me 28 nëntorë të vitit dashëm, do të përfundojmë edhe monumentin e herojnëve të kombit, cilët janë edhe 4 herojnë të kombit. Edmondi ishte luftëtari i urve të para të ushtrisë trimtare të Kosovës, ka qenë një nga organizatorët e para të celulave të saj. Rënja ti heroike bashkë me Zahirin Hakifin në dimrin e vitit 1997 e ka plagosur lëvizjen tonë shlirimtare, për këto plagë vetëm sa në kam forcuar dhe me shumë besim dhe guzim pastaj kemi vazhdua rrugën që kishim nisër. Vendosja e shtatore se Edmondit në qender të Unikut ka dhe më thanje të shumë fisht. Ne derojmë beprën e ti në shërbim të Adleut dhe një kosisht dërrujmë edhe traditën e madhe patriotike të Unikut. Ishte pikrish kjo traditë që ka frimzu Edmondi për dhe Gjavitin, prandaj ajo është një hero i Kosovës, i cili vjen pikrish nga kjo lokalitet historik Uniku. Familia Hoxha e Unikut, si shumë e shumë familjet e tjera, ishin baza televizë sonë komtare që nga kua e kuvendit të Unikut. Ishte shtavi i Livizës Kaçake të dhejqër nga Azem Galica, Hasan Prishtina e Ram Binaku. Ishin këto familje patriotike që shërbjën pashtë të mëvonë, si bazat e para të ushtri sonë shtrimtare të Kosovës, e cila realizoj andrën shekullore të kombi tonë për liri dhe pavarësi. Generata jonë djetë krenare për misionin që keme arrit të realizojmë këtë qëllim historik, po një kosisht, ne jemi të vendisht shumë se kemi edhe shumë punë për parë edhe shumë sfida në rendë parë, që lirin që e kemi arritur dhe shtetin, ta bëjmë më kupti plot duke arritur edhe mirëqenjen tonë dhe zhvillimin ekonomik.
do të thotë do të jetë prioritet dhe fokusimi i përbashkët që Kosova jonë, cilën e kemi bërë me shumë sakrifica, shtet pavarë dhe sovran, ta kemi një shtet e zhvilluar ekonomikisht, një shtet e integruar në aspektet e integrimit euroatlantik, një të nko një shtet të mirëqenë ku 33 tona dhe ne të gjithë, 30 vjetër, fëmijë e pleqë, jetojnë në shtetin tonë të pavarë dhe sovran. Të nëruar të pranishëm, shfrytëzoj e rastin, specialisht për shëndes, edhepse nuk paska mundur të vije sot, të është me ne, ndëruar nënën e heroj të kombit Edon Hoxhaj, të uroj edhe njëherë ditë lindjen e Edmondit, për t'i treguar që ai ka rënë që të ngritet Kosova jonë, sot ai prejet përjetësi pranë herojnve më të shumë të lirisë se Kosovës, është pranë komandantit legendar Adem Jashari, o pranë Zahirit, o pranë Hakifit, o pranë Luanit, është pranë Bekimit, është pranë Bedris, a i përjetësisht dhe të qëndroj monument i lirisë sonë, dhe njëtë nko për një të gjallë dhe të tjetë i paharushëm kujtime dhe ndërimi për gjithë herojnë të kombit, e mjërë të veçanë sot në gjithë bashkarisht prasim një zëri lërdi, heroj të kombit Edmond Hoxha. Lërdi. Falenderoj kryetarin e kuvendit, zotri Kadri Veselin, ndërsa në emër të familjes Hoxha, ftoj nipin e edit, zotri Frumzini Sufra e për një fjallë. Nderuar kryetari i Kuvendit Republikës Kosovës, nderuar deputet general Daud, nderuar kryetari organizatës veteranëve të ushtrisë shëndetare të Kosovës, nderuar kryetari Unikut, të nderuara familje që dhat më të shëndetit të ju për lirinë e Kosovës, përfaqësues fetar profesor Bajraktari, sot për ne si familje është një ditë e veçantë, ashtu siç thatë edhe ju, është ditëlindja e Edit. Sot ne kemi momente pikëllimi, po kemi edhe momente krenarie. Kemi momente pikëllimi për shkak se do donim ta kishim Edin sot në mesin ton dhe të festonim ditëlindjen e tij bashkë me ta. Po gjithashtu kemi momente krenarie për shkak se ju kam gjithë juve këto, cilët keni ardhur të nderuq jetën dhe veprën e Edit. Prandaj ju faleminderit shumë gjithë dhe për pjesëmarrjen. Shtatorja cila do të zbulohet sot, dhe të dëshiroj të falenderoj për pasus të dhe të institucionet të Kosovës, për sashrisht dhe kryetarin e kuvendit, për përkushtimin e ti që kjo shtatorë të përfundohet, le të shërbejnë si një dëshmi e gjallë për brezat e arshëm, se sa është tenë dhe sa sakrifica dhe gjak është tanë për këtë ditë që ne të jetojmë të lirë. Prandaj edhe njëherë, falenderoj gjithë juve që keni ardhur për me nderu veprën e Edit, njëkohësisht keni nderuar edhe familjen Hoxha, po edhe gjithë Unikun dhe mbar Kosovën. Ju faleminderit gjithë. Falenderoj shumë zotri Sufaj, ndërsa tani kalojmë te një pjesë kulturore. Ftoj Mirjeta Fetaj me një poezi për dëshmorët. Kalojnë vite, besa kalojnë edhe shekuj, e kujtimi për dëshmorën mbetet për herë gjanë zemra tona, prorën kujtesën tonë historike. E breza që do të vinë pas, do t'i mbajnë për herë në zemër, se do t'i bëjnë flamur t'i ngritun lapidar. More hej, liria ndërtohet me jetra, ndërtohet me gjak, ndërtohet me dëshmor, e dëshmorët janë deri dhe krenaria popullit tonë martir. Ata jetuan për ne, i kemi porë gjithkund e gjithherë, lundrojmë bidetin e gjakut të flijuar për liri, në poqe e luft, në malën fushit i atje këtu. O more hej,
se këta janë ardhmia vendit tonë. Pa dhe një gjë ju më tregoni. Kush është ai sy shqipon me zi burra shplot nishana? Është të mund hoxha Lylia Kombit mërë hej, bomba në brezë një të gona. Mërë hej, e kam vla. E kam vla dhe shonë Zahir edhe Akifi që më rinë pranë. Më rinë pranë dhe asë njerë vetëm së Milan, jo para zjara në mbanë. Mërë hej, edhe nana kërë kishë palin, me barut e kishë pa fërkue, ja kishë vishtë atë zonat malit, me ardhrotu edhe mi këndue. Morë hej, se dëshmuarët janë dërgjegja me e lartë sublime dhe vedia me e lartë pidestalit vetë flijimit. Edhe diçka për fund për jo them, një amanet për ja vlerë, ngrit një kokat lartë, mërë hej, sa ata unë gjallën sot për të festuar bashkë me ne. Falenderoj. Falenderoj Mirjeta Fetaj për këtë recital kaq të bukur dhe emocional, ndërsa tani kam kënaqësin të ftoj këngëtarin Shpejtim Krasniqi me një këngë për Edmond Hoxhën.
manifestim, ju falenderojmë për pjesëmarrjen. Dhe shpa, kësa dhe një qëtë nësejnë nga drejtë për drejtë? Kloni, kloni! Thank you.